Prokuroria e Lezhës ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar për gjykim dosjen penale për ndërtim e paleje në zonën e Patokut në Kurbin. Në lidhje me këtë çështje, organi akuzës ka marrë të pandehur 8 persona, mes të cilëve dhe ish-drejtorin Flori Gjini, si dhe ish-kryeinspektorin vendor të mbrojtjes së territorit në bashkinë Kurbin, Jetmir Mxhika, ndaj tyre dhe 5 zyrtarëve të tjerë, Xhevain Fufi, Ndoc Pietri, Shampreci, Rivelino Ismailaj dhe Artur Përdoda, është ngritur akuza e shpërdorimit të detyrës e kryer në bashkëpunim, pasi kanë lejuar ndërtimin paleje në zonën e mbrojtur të Patokut. Ndërsa i pandehur për veprën penale ndërtimi paligjshëm, është marrë vetëm si për marrësin Nikol Frangaj, ndërkohë për 8 persona të tjerë është kërkuar pushimi i hetimeve. Pasi organi akuzës ka dalë në konkluzionin se nuk ka element të veprës penale, hetimet në lidhje me këtë çështje janë kryer nga prokurori Arben Nika dhe tashmë do të jetë gjyqtari Lirim Bulica, i cili do të vendosë nëse çështja do të kalojë për gjykim themeli në gjykatën e Lezhës. Procedimi penal në lidhje me ndërtimin paleje në zonën e Patokut në Kurbin u regjistrua në 2023-shin, ku një moshuar që po hetohej për shtesë paleje i dashkas prokurorisë për zbulimin e skandalit të ndërtimit paleje në zonën e mbrojtur të lagunës së Patokut në Kurbin.